Un jam prej parimit islam këtu duke folur, jo prej epshit. Nuk kemi të drejt në islam edhe dorën me ngrit me të trembur syt. Edhe dorën me ngrit me të trembur syt. Ditën e gjykimit, ditën e kiametit, dhe tjetë në peshoj mai miri, ka thënë profeti Muhammed alayhi salatu wassalam, saktë dhe kjo një pjesë falës dhe i letë në bised, falës dhe i letë në hajen pije dhe në komunikim, falës dhe i letë në mardhanje dhe në shqitblerje. Të më thonë, tër jetën njeri tjetë, falës dhe i lirë, i letë, falës dhe i letë. Aroganca apo vetia arogancës njërzore s'ka kufi. Mirë, për ne shikojmë pse ka ardhë feja islame edhe pse kemi pranua. Nuk kemi pranua nga qmenduria. Nuk kemi ponë populli menqur, që sot dim me e përdorë, velhamdulillah. I tha feja dhunës. Ose predikus që pak me preki mua, biseda e thilë, une nuk e njo këtë gazetarin i cili pas këtë aksident, pse për thët ekstremizmi islamik. Sepse në islam nuk ekziston dhunë. Hoxh, a e dënon sulmin? Hoxh, veç pak. Ka disa predikues që e kanë keq interpretu, pra, apo jo? Po jo, islamik, fjala islamin, mos e ofendo se ligji Allahut në sipërfaqen e tokës, kushtetuta e përsosur e krijusit. Nuk mundet ajo me kenë fajsia. Fajsia o të epshi jyto, dostian. Ti e aj që e ke bëhë. Nëse unë jam maj. E jo ligji Allahut në tokë. Nëse unë jam maj, pra shumë mirë e the, a më gjykon mu Allahu? U kry. A më gjukon në Allahu, se duesh me nëzit ti urejtjeta të disa pjestarve aty gjematit me thonë, duhet mja kalëzu venin ati, pse ti për dënë me bo ligjin e Allahot në tokë? Pse ti për dënë mja ndonë fjallin të tërkujt, kuaj vetë pas ka me kry gjukimin e vetë? Pra kjo një është, plus radikalizmi, ekstremizmi islamik, nuk mbinë mra në ditës, dikush ose thash, po nuk mund të mësjetë. Fajsi, nuk ka në islam, radikalizëm dhe ekstremizëm islamik. Pra dikush pas ka keqë interpretu u fejnë islame, ju duheni me thonë edhe këto, nëse ata jenë dzitë prej dhe predikuzve, unë e mora sot statistikisht, dhe më thonë, sepse sulmet kur bohen, ata vete pranoj në amërt islamit, ju duhet me dole dhe mu distancu, me thonë, ata nuk e përfarsojnë islamin, dhuna nuk e përfarsojnë islamin. Asësi. Lista, që lista, lista e sulmeve terroriste, 90% janë, si shka hoxha, islamik, do më thënë ekstremista islamik, sepse ata vetë jenë deklaru. Pra, ka pos do predikus, që i kam su këtyne, 200 vrasje, 800 vrasje, jë më falik, 385 vrasje, 329 vrasje, në kejt me data, me vende dhe ku ka ndodhë. Pra, disa predikus kanë thonë që ju dueni me shku me qitë një bomba atje dhe mja u kalëzu aty në venin, sepse kjo, a është apo nuk është zihar? Kjo që ka pëndodhë, nuk është kështë interpretim. Nuk krajin, nuk është kjo ekstremizm. Kjo është një ideologi tjetër e rezikshme, politike po ashtu. Pra, të gjitha ideologjit që qëne ekstreme, ju duheni mu distancu nga këto, nëse, ose thone, pra unë e thash, ose njëra ose tjetra, duhet me qartësu, nëse këta, sepse unë, leta zëmë që jëmë gjemat i thjesht, një person që shkon gjami, i një disa predikime dhe më qënë të sulmi me bombë, ti predikujt jëmë nëzitë, pra ose jëmë nëzitë keq, ose se këmë kuptu fenë që shduhet, ose diqka ardhë gabim. Pra, të gjitha ato statistikat që nga kanë tonë për njerë që përshkojnë Siri, ata nuk e të një mëgjerit që tonë përshkojnë Siri. Vesh në dy më zbom, edhe gjithë minuti. Po, më pa tjeta? Ngo profeti Muhammed alayhi salatu wa salam që ka thëtë. Do të thomë edhe tekstin. Me në shtera ke bi katli muslimin, bi shatri kelimetin, jeti jo me lë kiameti vë hua ajisun min rahmetillah. Aj që marë pjesë në vrasjen e një tjetrit, pa fajsi që ka, e s'ka drejt kërkush, me e bo një gjënë t'il, thët, edhe nëse është me një gjysë fjale me marë pjesë, veç me i thonë, jo me mytë e me bo, veç mby, ose me i sharet, me thonë, vjen ditën e kiametit, ditën e gjykimit,
është i këputur nga mshira Zot. Veç pak, veç pak, dibrat. Hoxhin Derum, këta që e morin për si për vrasin, këta po besojnë që ata kanë fajsi. Pra, ju po thoni, për në vrasi që kanë pa fajsi, këta besojnë që ata kanë fajsi pra ndaj. Shteti i bon, nuk i bon individi. Ja, po individi, pra to, edhe ai individi që e marë për si për me, dhe më thonë, me vra tjetrin, sepse menon që tjetri është fajtor, edhe ai... Shumë gabon. Shumë gabon, pra kjo duhet me u thonë. Pse shumë gabon? Sepse gjykimin e bën zotin fundit, apo jo? Ditën e gjykimit, me tena mëkatet me ejani, Allahu thot, ejani ditën e gjykimit të me gjitha mëkatet, i kini të falura. I kini të pa falura, kush vjen ditën e gjykimit, duhet i ka të ngjyrosura në gjakë.